Burimet e dritës së besimtarit. Allahu është dhuruesi i dritës së besimit. Allahu i madhëruar thot: Allahu është drita e qejve dhe tokës. Surja Nur, ajeti 35. Ai është udhëzuesi i banorëve të qejve dhe tokës, të ndriçuesi i tyre. Drita ka ardhur me shumë kuptime në Kur'an, si udhëzim, fe, besim. Kurani famlart dhe profeti, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. Nga drita Allahu i madhëruar krijoi engjëjt që zbresin tek besimtarët dhe te njerëzit e devotshëm. Lutja nuk është vetëm kërkesë dhe përgjigje, sikurse përmendja e Allahut nuk është vetëm fjalë të përsëritura me gojë. Me të vërtetë, ato janë dritë. Allahu i madhëruar thot: Udhëzon Allahu i madhëruar në dritën e tij atë që do. Nur, ajeti 35. Zemra është ajo e cila udhëzohet. Allahu i madhëruar thot: Shikimet njerëzore nuk mund të arrijnë atë. Ndërkohë, ai arrin shikimet e të gjithëve. En'am, ajeti 103. Krahërori çlirohet. Allahu i madhëruar thot: A është një lloj si ai që Allahu ja ka hapur krahërorin për të pranuar Islamin, duke qenë kështu në dritën e Zotit të vet, ashtu edhe ai që e ka zemrën të mbyllur ndaj besimit? Prandaj, mirë ata që e kanë zemrën të pandjeshme kur përmendet Allahu. Njerëz të tillë janë në humbje të qartë. Zumer, ajeti 22. Udhëzimi është dritë që largon errësirën e mosbesimit. Allahu i madhëruar thot: O besimtar, përmendeni shpesh Allahun dhe lavdërojeni atë në mëngjes dhe në mbrëmje. Është ai që ju bekon, ndërkohë që engjëjt e tij luten për ju, me qëllim që ai t'ju nxjerrë nga errësira në dritë. Ai është mëshirues ndaj besimtarve. Ahzab 21-23. Njeriu nuk e fiton dot vetë dritën. Allahu i madhëruar thot: Ati të cilit nuk i bën Allahu dritë, nuk ka për të pasur kurrë dritë. Nur, ajeti 40. Nëse Allahu e dallon atë nga të tjerët, i jep dritë që e ndriçon në dynja dhe e bën atë të shohë të qartën, duke larguar nga verbëria e ignorancës dhe kufrit. Allahu i madhëruar thot: O ju, iftar të librit, që besuat në Musain dhe Isain, ruajuni Allahut dhe besoni në të dërguarin e tij, Muhamedin, se ai do t'ju dhurojë pjesë të dyfisht nga mëshira e vet. Do t'ju jap dritë, me ndihmën e së cilës do të ecni dhe do t'ju fal. Allahu është falës, mëshirë plot. Halid, ajeti 28. Dritë në mes të errësirës dhe jetë pas vdekjes. Allahu i madhëruar thot: A barazohet i vdekuri që ne e ngjallëm dhe i dhamë dritë me të cilën ecën midis njerëzve, me atë që është në errësirë nuk mund të dalë prej saj? Kësisoj, jo besimtarve u duken të bukura veprat që bëjnë. En'am, ajeti 122. Ky është udhëzimi. Kjo dritë e shoqëron besimtarin jo vetëm në dynja, por edhe në ahiret, duke filluar që nga varri, nga banesa e parë. Nëse besimtari do të ecë në dynja me të, ashtu do të ecë dhe në ahiret me të. Allahu i madhëruar thot: Drita qëndron përpara tyre dhe në të djathtë. Tahrim, ajeti 8. Në ditën e Kiametit, Allahu do t'u jap besimtarve dritë sipas punës në dynja. Kur të arrijnë në urën e Siratit, Zoti do t'u andriçojë besimtarve, ndërsa hipokritëve do t'u shuhet drita. Allahu i madhëruar thot: Ditën kur Allahu nuk do ta turpërojë profetin dhe ata që besuan bashkë me të, drita e tyre do të shkëlqejë para tyre dhe në të djathtë të tyre. Ata do të thonë: O Zoti ynë, përsose dritën tonë dhe fal na ne. Vërtet ti je i fuqishëm për çdo gjë. Tahrim, ajeti 8. Ah, çfarë gëzim i bukur për besimtarët. Ditën që do të shohësh besimtarët dhe besimtarët me dritën e tyre që shkëlqen para dhe në të djathtë të tyre, e do t'u thuhet: Lajm i mirë sot për ju. Kofshët e xhenetit nëpër të cilat rrjedhin lumenjt e ku do të banoni përgjithmonë. Kjo është fitoria më e madhe. Hadid, ajeti 12. Çfarë nderimi i pret ata që besuan dhe çfarë përdhosje e dënim i pret hipokritët? Allahu i madhëruar thot: Atë ditë, hipokritët dhe hipokritet do t'u thonë besimtarve: Na prisni edhe neve që të marrim nga drita juaj. Por atyre do t'u thuhet: Kthehuni prapa e kërkoni tjetër dritë. Dhe ndërmjet tyre do të vendoset një mur me portë. Brenda saj ka mëshirë, kurse jashtë saj ka dënim. Halid, ajeti 13.